kujna po i konvenon që me bo shoqërinë tonë shoqëri femicide. Në Kosovë nuk vriten gratë veç pse janë gra. Kuptojeni një herë për gjithmonë. Fjala femicid do të thotë urrëtitje ndaj grave me përmasa të mëdha. Ka dhunë ndaj grave, ka që vriten gra, vriten edhe burra, por nuk guxojmë që në këtë parlament t'i jepim emrin femicid. Duhet jemi të kujdesshëm sepse shkruhen raporte mbi këtë se çka flasim ne këtu. Dhe të trajtohemi ne si shoqëri femicide, kjo është e papranueshme. A jam për të denuar vrasjen në Kosovë? Po. A jam për të vendosur drejtësi efektive? Po. Por nuk dua drejtësi selektive. Drejtësia duhet jetë si për burrat, si për gratë. Tendenca për me relativizu një dukuri e cila në Kosovë i kemi 66 gra të vrara dhe të themi se grat në Kosovë nuk vritën vetëm pse janë gra, unë konsideroj që kjo është e papranueshme dhe prandaj në këtë linjë mendoj se është shumë e rëndësishme që ne të gjitha institucionet e të gjitha aktorët shoqëror të angazhohemi që sa më shumë të ketë barazi, drejtësi, mendoj që s'do mend se në Kosovë ka femicid dhe ka vrasje të grave sepse janë gra. Faleminderit. Nuk do doja asnjëherë që në këtë foltore të kuvendit të kemi një deputete, deputet të kuvendit Republikës Kosovës që ka një çështje të tillë, bën një deklarim të tillë, sepse në fakt ata dhunuesit e kriminalët potencial kur ju dëgjojnë teksa flisni, sigurisht që inkurajohen nga fjala jote. Po, në Kosovë ka femicid, por në fakt mendësia jote shpërfaq mendësinë e qeverisjes së PDK-s, sikurse edhe qeverisjeve të tjera, sepse asnjë veprim nuk e keni ndërmuar asnjëherë për të adresuar dhunën familje, dhunën baza gjinore, dhunën ndaj grave. Dhe është hera e parë që qeveria e Republikës së Kosovës po e adreson seriozisht, duke marrë veprime konkrete për luftimin e këtyre dukurive. Sepse ju në një farforme arsuetuat vrasjet ndaj grave. Të lutem zonja Aziu, jeni të papërmirësueshëm zonja Musliu. Njësoj keni vepruar edhe në kohën kur kemi proceduar projekt ligjin për njohjen e statusit të grave të dhunuara gjatë luftës. Njësoj keni vepruar, prandaj jeni të papërmirësueshëm. Unë qysh sot kërkoj nga shteti që të më ofrojë ndihmë edhe të më mbrojë sepse dhe unë jam një grua. Dhe petku i deputetës nuk u mbron mua nga fenomeni femicid, që qenë ka pjesë shoqënisë tonë.